Zhgënjim total për ne, fansat i kërkojnë llogari për fotot e dasmës për gjigjet Arbana Osmani. Pak dit më parë në një ceremoni shumë private, Arbana Osmani dhe Eduard Grishaj kurorzuan dashurinë e tyre në martes. Para miq, kolegësh dhe familjarësh ata i than po njëri tjetrit në Toskana në Itali. Për tëftuarit ekzistonte vetëm një rregull që të mos postonin as foto dhe as video nga dasma në rrjetet sociale, por ndryshe nga dasmorët duket se ky rregull nuk është mirë pritur nga fansat e Arbanës të cilët kanë nisur të kërkojnë llogari moderatores në fotot e publikuara nga pushimet pas dasmës. Zhgënjim total për të gjithë ata që të ndoqën dhe të përkrahën në këto vite. Uroj të jesh mirë, koment të cilin Arbana se la pa përgjigje. Ata që më duan më kuptojnë, ja ktheu ajo. Gjithashtu, Arbana i është përgjigjur dhe një tjetër ndjekse e cila pretendon se me fotot e dasmës moderatoria po kërkon të përfitoj para. Po sikur të mos jetë mi blerta, po sikur të jenë vetëm për ne dhe për asnjë plan, a thuje më rahat, i përgjigjet Arbana cila duket e bezdisur.